Presioni i lojës dhe debatet e vazhdueshme kanë bërë që Rogerti, një nga banorët më të diskutuar të Big Brother VIP Albania, të shfaqet në një gjendje të rënduar emocionale. Në pamjet e publikuara, ai shihet me lot në sy brenda dhomës së rrëfimit duke zbrazur gjithë mllefin e grumbulluar. Megjithatë, lotët e tij nuk kanë qenë shenjë dorëzimi, por një moment të reflektimi mbi strategjinë dhe pastërtinë e tij morale në krahasim me të tjerët. Rogerti është shprehur i bindur se banorët e tjerë nuk kanë kapacitet të përballen me të. Unë kam ardhur për të fituar lojën, për t'i dobësuar. Ata s'munden të bëjnë debat me mua. Unë jam njeriu më i pastër, deklaroi ai me emocionesh. Në këtë rrëfim Rogerti ka bërë një ndarje të prerë të shtëpisë, duke etiketuar një grup banorësh si të shtirur dhe duke veçuar vetëm një emër si të sinqert. I urrej njerëzit falso si puna e Malit, Kristit, Mirit, Selinës. Brikena është më e pastërta aty, përfundoi ai, duke hapur kështu një front të ri lufte me grupin kundërshtar dhe duke konfirmuar aleancën apo pëlqimin e tij për lojën e Brikenës. Nëse klikoni mbi butonin subscribe, do t'ju shfaqen të gjitha publikimet tona. Ju ftoj t'i bëni subscribe kanalit, të pëlqeni videot dhe të lini komentin tuaj.